Kazanët e rinë të mbetjeve në Tiranë do t'jenë nën tokë. Fillimisht, ato do të vendosen në zonën e Unazës së Vogël dhe në atë të Ish-Bllokut. Në pjesë të tjera të qytetit do të zëvendësohen me kazanë metalik. Teknologjinë e re italiane, kryetari bashkisë Erjon Veliaj e prezantoi në ditën ndërkombëtare të mjedisit. Po me këto tre rrisi të kazanëve totalisht metalik, të kazanëve komplet të blinduar mbi sipërfaqe, që kanë vetëm hapjen si zarf, si ajo kutia postare, dhe të kazanëve që janë totalisht nën tokë, dhe që vetëm me mekanizmin zbrazën, ne do të jemi avangard. Pavarësisht të është folur shumë, në Tiranë ende mbetjet nuk ndahen në burim. Kryebashkiaku Veliaj jep këtë shpjegim. Më pyesin gjithë njerëzit, ha më kryetar, pse nuk ndodh riciklimi siç ose ndarja? Nuk ndodh sepse e tha Diego, ajo hapësira 10 cm është ndoshta më e vështira për t'u asfaltuar. Edukimi i qytetarëve për këtë proces te kryetari i bashkisë duhet të nisë që në Kopësht.